Video на вожди upload уровни интернете Маташпит Бол Телько Вайбер Интернет. Опа, Гангам Стайл, Куэти Шок, Косова Гейминг ТВ, Унием Шуки, FDU Blade, Сот, Ярат Люд, Готова Пес, Бензия Кумчет Кацикен Мя Чит Ктия, Пешка Кчи Бабукру Подокет Курок Мя Нанкер Ме Кацик, Сот, Ярат Удошт Ме Хюп Ме Кат, Оффроуд, Чи Тхой На Та, Нукошт Кьо Оффроуд, Кьо Шт Синифар Кер Спорт, На Мон Чилиат Нелт, По, Какьо Руга Тетер Кмера Кинорт, Po s'pukon video si video e kalu me njejt pi asaj rrugës anena. Kena përshkojna nga rrugën ma e zorë shme. Vetëm kë kjeri jo t'ungre, s'osht si Volvo. Kë ku ka kjeri që pa problem mundet me hyp deni nalt. Po, stay tuned, këshur një video ndaj në fund. E testojmë na, shka e kina, tjetër pun s'kina përveç me testu. Vetëm pak t'i shoha i kom zonën e lojës unë e taman. Se nashta ju bjen pak ma shumë me një, jo s'pë ju bika. Qështu që bën një video like edhe shikoj një video ndaj në fund. Njejt nga shtatojna me bo challenge-in edhe këtë kjerin me zbrit pa e vra dhe i posht. Kur mri ma tje nalt, po këshim njera mujna me mri. I këtë i beshkako plot turista sot nga përruk përshkak që është dit nga shta. Okej, 4 i mas ditës ku ka vetëm ka me në zonë teri këtu desa i hypim nalt. Po shka me bo. Po shkojm nga ka delka dole. Me nëzje gjeta kaciga nga mire dhe kaciga është që aty, bevija. Edhe t'ju tragoj trikin që kum qetë kaciken. Kum shkuj e kum lyp katë pjesën kejta nena motorin. E kum po motorin rrugës e kum vesh. E kum prek 2 arsejen edhe kjo automatikisht e ka qitë kaciken. Pas të jom këthy dejt e të hymë jam onë që diodit edhe. E kum thirë këtë kjerim në mekanik edhe ma ka pru mekanik i kjerim edhe ta shim të hymë këtina. Edhe pak ma zorë është për këtë kjera. Po po mundot mund gjitë. Ka dalë ka dalë e poqë. Sa turisti e. Ky ven një bësë i kaloj e Prizrenit. Tu e vizitu plot njerëzi. Ok, ti kush për në thirë me bë mision. Ka dalë e shuki. Komplet me këtë kërë du më shku ka kita jo pjesa tjetër. Jo kënena. A nëna ka kobi. Okej. Ajde. Ajde bisha, ajde knina. Bravo. Ja, vetëm bo t'u hes, kjeri jo t'u hes. Për momentin jo t'u ngjitë shumë mirë. Me të mramat edhe kjo po ngrenë, po unë edhe kishe bësop. Ja, pak përshet që të nërshit. Këshim, këshim, anë ku gjë nuk është sigur. A kam hyp kjo kjerë dhe në fund. Fort si dihet. A e dhe knena. Okej. Në dushku kret ka kjo pjesa knena. Oh shit, e vrava. Nuk e kumra shumë, jo. Knena po në gjitët. Dhe i samrit ashtaj ajo pjesa atje. Që atje nalë ketë du të me ypej. A e din ju ato. Ta bëjnë i të të po thumbnail. Qënë kameraj. Me shtetë. Me shtetë. Opa. Ka dole. Që përmër të ashtë e poshdo që? Vetë. Ha që vetë të të hejtë. So. Shka e kom kjeri njerë për qefi, a. Ajde bisha hes, kalëzoj vetër.
Ne, çfarë ti, ketë nëllë kemi hypë, mëse kemi shrypë atje poshtë. Oh! E mur shpejtësien! Nale, ma nale, ma nale, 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 nale. E mur shpejtësien, shumë e mur shpejtësien, mirë. Kur gjo si pas kam dollë. Pra to e kum qitë ka cigën. Që edhe këtë njëna pas ka rrugë, për marë mon qidhjat. Mon qidhjat i me 50 rrugë koka. Që të dalë, që e. Për me do të me marë një motora dhe me janë njësë mi eksploru këto rrugë, kur se kimi bo që. Që sa vi. Më gati një mi video gëto a i kumë bo, kur që ato si kumë bo. Ajde. Ja, tu hec. A ke kjo pjesa këtu, a? Po, që kjo pjesa. Pa kur farë problemi o tu hec. Edhe s'po pyt. Thash më s'po met që tu jo. Hajtë të shok këtë kjo venin nalë që tu. Ka dole. Ka dole. Miro. Ja. Bravo, bisha. Ajde, bisha. Ajde. Ti e best of the best, bisha. Ti e best of the best. Pse i kuqë po dokë në më facecam. Miro. Ja, heci. Ajde, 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 ajde. Ja, tu hec. A, shkoj, shkoj. Mriva. Hajde, hajde, edhe pak, edhe pak, edhe pak. Kemi shukat jom të këqyrë mapëm posht. Ja, miro. Ku mri pa kur farë problemi. Normal, s'po hypi idej nalt. Në tash po këqyrim me zbrit kjerim posht me zhdryp. Pa vërdzu. Sa u bo? 7 i mëngjesit, 7 pas dite. 2 kjera i kumë qurë në mënqiliat, dhe me ke përmu isha me bëhu në 15 minuta jo videoja, kje edhe 8, knena, non 15-23 minuta ku ka. Po jo, 1 minut në gëto, qaq, që ty pare. Qështu që tash ka dalë ka dole, dili të hec, da me këtë kjerë të shku të posht. A mujna me zbrit, pa e thuj. Kur gjo s'kina thuj ti kjera vetëm shofëshajmën. Edhe këtë shkakina të tytala, po që, ka dole, e mura kjeri mësysh. Në ashtë të hecë që shtut, po s'po thejet kur gjo. Bum. Kur gjo s'kina thuj ala. Dera në ven, kjo në ven, sati në ven. Ka dole. Pësi jep zor vetit, kjeri jem. Ajde, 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 viro. Qëtu rizik se poshtit, qëtu e mura video në kalu po menoj, qëtu e ku marrë atë e poshtë dhe nena. Mirë është, tu hecë është. A hecë, a hecë, atë e poshtë.
Hajde bisha. Hajde bisha. Hajde doja. Hajde doja. Hajde, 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 hajde. Opa! E theva. Jo s'theva ku gjo. Mirë është. Në një me kur s'kemi të tuk njëra bim me nëj kjera. Këtu në edhe nuk hypi që ashtë letë kjerat. Me nëj off-road ose me nëj jeep të malë. Ajde bisha. Opa! Kalcoj vetë nëj. U thuj kjeri. Ajde, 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 u thuj. E theva, ra challenge. Po, drita të lepë i përnojmë. Thuj shka dushti. Ka dole. A kemi thot dhej posht, dhej të veni. Na e gjip të mirë me mora dhe kënena me të ndu me hypa. Mirë. Mirë, po menoj që mirë është. Qështu që shok. Qaqke për këtë video. Parkoma kjerin që tu. Mos harro me bo like, share, comment, subscribe edhe për fund. Puq e keni shimi na video të rollës. Me këtë loj ose me naj loj tjetër. Këta 4 bully, Fortnite. Tyri fal loje. Ju dua shumë, puq e keni. Video në vazhdim është uploaduar për mi interneti më të shpejt të bo. Telco, Fiber, Internet. We'll be right back.